A ishte kjo që ulëriti për valixhen? Po, ti e ta ke personale. Mirë e ke. Po largohu atë, mos rri afër meje. Të tham nga zemër. Ti e goja ime. Alkooli. Unë të tham nga zemër. Edhe është rije, po çfarë ke ka se e ke thënë nga zemra? Zemër go. Ti po go, që jam njeri i keq. Nuk më intereson ça ça tha. Ti u fshive te krahu im. Ore go wash gjërat e mia. Go wash your mouth. A është në rregull? Ti që thu që ke zemrën e If you want to continue, if you want fshihesh te krahu im. Nuk ka faj, Alba. Nuk ka faj. Jo, mos më prek. Jo, mos më prek. Mu mos më prek ashtu në lëkurë. Kur ti nuk je afër me mu, ti nuk mundesh më prekësh mu në lëkurë edhe në syr, edhe të fshihesh te gjërat e mia. Jo, të lutem tani mos më prek fare. Ai mirë zemër. Po normal që jam e mërzit. Jo, mos më prek tani, mos u I'm bëj not e mirë me mu. doing something. I'm trying to Me mu mos comfort u you. bëj e mirë, pasi më qu që goja ime vjen E erë, mirë. pasi fshin gjërat e Go, tua go wash yourself. Edhe pasi Go wash yourself. Go wash. Ala e mas lajme di unë vet. Basta. Ala e mas lajme di unë vet. Mos më thyj mu njeri i shpifur. Çfarë është kjo sjellje nga ana jote? Çfarë mendon ti se më frikson mua? Anyway, I don't understand you. O Alba, Po si kur ju don't understand me zemër. Shkaktarja e ti. Po Isa, Ajo reagon ndaj asaj që bëre ti. Era parfum. Është ky edhe në një Mu që më vjen parfum. era keqe te goja. po, Jo, janë ca gjëra që duhet vendosur. Po kush? Me çfarë drejte? Me çfarë drejte you take this? Me çfarë me çfarë drejte? No, you ruin my things. Nuk e kuptoj pse nuk reagojnë të tjerat, me që e lënë vetëm bien të zihet në këtë rast. Janë furbe. Do të goja gjitha orën dhe këtu ta zëvendësoj jo 5, po 10 se ka për Alo, O Bia, alo, alo. Listen to me, listen. I didn't by mistake. I Jo, didn't jo by mistake, e bëre me qëllim. po ju tani flisni edhe çik ju gocat e tjera. Çfarë është kjo sjellje? O Eli, Put the hand. thuaj edhe ti ndonjë gjë se e la vetëm këtë zihet. Po thuani edhe ndonjë gjë juve gocat e tjera, me që ju ka marrë edhe juve. Shenjë egërsie. Ju lini vetëm një të hap të flasi për ju. Ma prekësh mua kështu sikur unë jam. E, po ju edhe ju mos rrini kot. S'ka gjë, po unë s'e kam problem fare. Mund të edhe ta mbaj për gjithmonë, po ju të paktën folni. Ju lini bien kot. Te krahu im. Dhe ti çfarë bëre? Mora ata u fshive te unë. Mu më drejtohesh si njeri, Alba, si mi ke fliq, mi pastrosh edhe unë me gjithë qejf do t'i pastroja, se nuk e kam problem. Mu mos më thuj që më vjen e, goja e para Schifo, kamerave. minchia che schifo, ma mi sputi. Unë jam fajtore, Ble, ma po mos më rri shpife. afër, kush ta të më rish Ma shpife, don't split, bro. When you talk, don't split when you talk, Pse më bro. ta shpifa? Ma shpife. Qa je duke bërë kështu Because you para smell, kamerave? you stank, bro. You stank from the mouth, I swear in my brother, bro. Go wash your mouth. A e kupton ti se qa je duke fol apo se kupton? Para gjithëve Do you para kamerave. understand what I said or not? A e kupton Okay, apo you jo? stank, you stank, you bad. A e kupton apo jo se qa je duke fol? Bad, very bad. A e kupton? I Edhe don't, u bro, fshive I don't të po shlerash, O, hajde tash luje viktimën. Goja më vjen erë, edhe po më gjoja me papastër. Qa është kjo që bën para gjithëve para smell like shit, bro. Go wash yourself. Go wash yourself. And maybe Bia, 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 no così. you can cover your madness because you are bad, bro. Bia Khalifa. Bia, stai Bro, esagerando, stai esagerando. She calma. don't... Ma devi di lasciarmi in pace! Calma, Minchia, non dire vattene! quelle cose. Non me ne frega niente, ah! Ma te ne vai! Se se n'è vedi che andata, ti dico se n'è andata. vattene, potani, se ne Bia va. Khalifa. Sono andata. Cioè, mi lasci in pace! Minchia, che sfigata! Bob, Bob. No,